Ju tregova në fillim të emisionin që do ta kemi edhe një mysafire për të, me të cilën do të flasim për një gazet që ka është e para për artë dhe kulturë. Është gazeta Kult Plus, e në studio e kam Ardian Bajazitin. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi me të pasë në studio dhe me bisedu me ty, sidomos për një 10 vjetorë kështu të gazetës Kult Plus. Faleminderit shumë për ftesën dhe faleminderit që po e ndani të thotë këtë festonën edhe me dëgjuesit e juaj. Është kënaqësi shumë e madhe të thotë për sidomos për këtë dekadën e Kult Plus që tashmë me 2 shtator e shënon 10 vjetorin e themelimit. Shumë mire që në 2 shtatore, jove që kam qenë një themelim i bukur, një 10 vjetor i bukur, për është edhe një ekspozit tjetër që kam shku për personat e RTP-s që janë figura mjaft interesante sa i përket botës e medjave, edhe do tjetë një ekspozit, por do tjetë edhe një gjët tjetër që do të ndodhë mrena ekspozitos më pishqe. Janë dosane interesante që kanë ndodhë, po kisha pas dëshirë prej teje me më tregu pak a shumë se që ka kanë ndodhë për ekspozitën, dhe tani do të flasim pak për vetë Kult Plusin, se kam plot informacionit të cilat oni i marë gjatë ditës dhe i përgatiti për me i tregu këto në emision. Faleminderit. Qysh prej themelimit të Kult Plus, kemi pas kujdes për me i risjel figurat që kanë kontribu në artin dhe kulturën edhe trashëgimin e kulturës shqiptare. Edhe një ndër figurat ndoshta që shumë shpesh i kemi postu, kanë qenë edhe figurat e RTP-s, Radio Televizionit të Prishtinës atëherë. Tunis prej Drita Gërmizaj, Vera Hima, Faik Hima, pasaj këta periuda pak më e vonshme, Mustaf Muçaj, Besa Çeku, Fadile Kryeziu. Edhe të e pas parasysh që jem të shënu dekadën e parë, kom dasht me risjel ato që e kemi transmitu të lexuesi, me sjell edhe në përvjetorin e 10 të Kult Plus. E kemi, në fakt, është hera e parë, dhe të që po e ko marë përsi për edhe rolin e kuratorës për ekspozit. Ne kemi qeni koqirë të shumë ekspozitave të cilat janë prezentu në Kult Plus Kape Galeri, po kësa here i kom dhënë të drejt vetës të e pas parasysh se këto figura më kanë shoqëru edhe si fëmi. Gjenerata jam e din për çka fix po flas, do të zonën e Drita Gërmizaj, zonën e Vera Himës, me është në mendjen tonë dhe kom dash me i risjell. Pa ka qenë e vështirë për me i përfshin ndoshta krejt figurat, se është një periudhë gjatë edhe dihet edhe sot, do të thotë nëse tentojmë me i mbledh figurat televizive, është një punë kolosale, po unë kom dash me bo simbolike këtë ekspozit që ndoshta Radio Kosovës mi alonat barën në të armën për me imbledh krejt figurat që i kanë. Unë i kom bledh ato figurat ma eminente, po edhe ka qenë e fështirë se unë nuk ka desh me i kontaktu familjet personalisht, për shkak se fotografit kanë qenë formatit të vogël. Natyrisht do të ekspozita nuk ish mujt me u realizu me fotografi online që qarkullojnë përshka kualitetit, edhe pastaj normal u dash ato me i skanu e me i regullu, që falenderojnë këtë ras edhe fotografin e minjur Hazireka që më kanë dimu do të thot për me rujt kualitetin aty në fotografive të formatit të vogël për me i risjell në ekspozit. Tregon për përsa fotografive që do të shien, a do të ketë spjegime, a do të ketë qëfar do të mund të shohin njerëz të kur të vinë aty, a do të ketë dëgjime, sepse të ngombo po flasim për zërin e aty në personave, a do të ketë mundësi që qytetarë të shohin fotografin, të shohin një biografi të personajit dhe ndoshta ta dëgjojnë ndo një kronikë nga personajit, apo nuk ke mujtë me shku edhe me u fillu dhe në aty? Aty ka qenë problemu në biseduva pak me RTK-n edhe do të të ka shumë procedura për me hy në arkive dhe me i grumbullu ato që ekzistojnë apo rjetët sociale, janë pjesë që ndoshta nuk donë se është konsumu dhe ajo që është në rjetët sociale. Unë kom dash me sjell diçka tret. Ajo që ka mëj me siguru për krejt ata që vinë Kult Plus, do të tash me kanë konfirmu pjesëmarjen
vera dhe fajkima që do të të krejt ata se krejt eventet e Kulplus e kanë që qëllën me i sil figurat edhe audienca me pas rastin edhe ndështa me se shumë sidomos për periudën cilën po flas këto figura kanë qenë shumë të paprekshme sot është pak ma e natyrshme se rjetet sociale i kanë ofru njerëzit shumë me figurat e një ura atëhere ke po vetëm ditore edhe ka që do më thonë nuk e di qëmë për jetën e tyre janë shumë emblematike në krahasim me periudhën se lëmë po jetojmë sot. Kështu që kanë me qenë të pranishëm të gjithë, ata që jo më përfshi, pos drita gërmizaj që shumë jetë është tashmë, nuk është në mesin tonë, po familjarët e saj të tjenë aty, kështu që është një rast i mirë për me i kujtu krejt ato momente edhe me paqe, ndoshta çka, edhe me i nxjerr këto figura prej shtëpive. Fakt Mustafa dhe Fadilja punojnë ande, po Vera dhe Fajkima janë shumë largë televizionit edhe është mirë për me i risjel edhe me abo me di edhe atyne që nuk janë të harun për i shuqëri sonë. Edhe kam pasë një vlerë të madhe në periudën kër ata kam punu për shështërin tokë. Po. Tash po dalim pak tek Kulpluse do të këthejmë prapë tek dhe djetori, po një dekade Kulpluse të sa e vështirë është që një magazin ose një gazet për artë dhe kulturë me funksionu në Kosovë. Une, kure njoftova, du të thëtë me qëteme në përmje mjetë rjetëve sociale se po e shënojmë 10 vjetorin e potencova dhe ato që asa tërë s'ka qenë letë, po edhe sot po vazhdojnë mos me qenë atë komoditetin me thonë që është letë edhe mundesh me funksionu, pa vazhdojnë për asaj që Kulplus tash i ka lexust e ka trasu rrugën edhe nuk është mo në ato problemet e fillimit, po me gjithatë. Kultura është shumë vështirë për me u menaxhu ose me mbjetun një medium i kulturës për faktin se ende në Kosovë fatkeqësisht nuk është ajo vedia shumë e lartë sidomos edhe bizneseve ndoshta për me mbështet kulturën për shkak se jem të jetu në rrethana tjera dhe ma shumë vrapi është mas showbizit edhe që aty shkon do të edhe biznese dhe marketingu e krejt po fatmirësisht do të mundu me i gjetë mënyrat të ndryshme qoftë edhe institucione qoftë grantet po ja dalëm do të me mbulu të pas parasysh edhe këtë pjesën tjetër pos Kulplusit edhe hapsira e galeris Kulplus Cafe Galeri. Kështu që e do një angazhim maksimal, dhe të gati 24 orësh, po mendoj që ja ka vlejtë se gjdo ditë kemi nëzirëm dështë nga një ledzus tri edhe që ka qëndru si ledzus besnik pre ati formati që farësillëm në gazetën tonë. Dhe unë personalisht të reguva dhe ma herët, po që edhe ta që kam faqin e Kulplusit të hapër këto edhe gjdo ditë kur baj me im ledhe informacionet prej krejt portaleve kur kam me u fokusu të kultura, krejt informacionet vinë prej Kulplusit të ditë që keni la me, jeni të fokusum në teatr, jeni në film, jeni në artë pamor, jeni në liber, në muzik, në trashigimi, në diaspore, gjitha këto adin që vinë dhe përmledhe në një media koqa interesante. Po të regam me sa është numri i njerëzve që mirën me lajmet e kulturës edhe qysh i nxerni krejt këto informacione të kulturës për me i plasu të publiku. Në fillim, unë e kam përcjell kulturën edhe kur komponuan për media tjera. Po me themelimin e Kulplusit në fillim do të thotë ne e kemi pasat mbledhjen e informacioneve, mos e vrapin mas informacioneve, po tash Kulplusi është i shëndrum në target të komunitetit edhe ma shumë të thotë lajmi vjen te na. Na kontaktojnë produksionet të ndryshme, teatro, edhe thjesht është ai strumbullari që të kontaktojnë edhe nuk është më e vështirë për me mbledhë informacionin, për shkak se prej gjitha anëve të thotë vazhdimisht kontaktojnë veç a mundesh me emri për me i regullu lajmet. Po për pos lajmeve që e dalin në Kulplus, Kulpluse ka shënu edhe një sukses tjetër që në bashkëpunim me fakultetin filologjik të tëtë studentët e letërsisë dhe gjuhës Shqipe dhe anasjaltës gjuhë dhe letërsisë Shqipe e kanë të regullume me profesorët që e kanë obligime me botu një
artikull në Kul Plus që ajo e shënon si përfundimin semestral që që kanë të regullume, që kjo e bën edhe ma bindse dhe ma serioze punën tonë të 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 edhe drejtimi anglishtës pashtu, e kanë të obligume për këthy artikull prej gjusë angleze, do të prej medjave tuaja, edhe kjo është një vull për punën tonë që do të besohet edhe prej fakulteteve, që me ju referu studentave se ku duhet me ju publiku ato punime, edhe në ndështë natyra që të më thonë lidhet me Kulplusin edhe me drejtimet cilat i kanë. Sa është rëndësishme me pas informacionet të cilat janë vetëm në Kulplus? Nëse në Kulplus janë në Kulplus edhe vetëm Kulplusit mundet e ka ose e ka aftësin me imblu ato informacione. Sa është rëndësishme për një medium të kulturës, që ti kjetë informacione të veta, për shambull për teatrin, me i ditë shfaqet e teatrit, ta mënë qëshën, ose për ndonjë informacion tjetër që e ka, edhe që qytetarë mundën me informu vetëm në përmjet Kul Plusit. Tu e ditë që nuk është e mënëshme, sepse krejt për cilin ka pak, po sa është rëndësishme, që me pas informacione të cila dalim vetëm në Kul Plus dhe nuk mënëshme i gjithë askon tjetër. Është rëndësishme për shkak të profilizimit të mediumit. Unë mendoj që ndoshta nëse kishe egzistu edhe një medium vetëm i ekonomisë, ose një medium të sporteve mduket ka diçka, nëse unë me sport nuk jam, po mduket që ka, atëherë është në rregull edhe për audiencën edhe komunitetin cilin e përcjell. Na ndoshta jemi mësuar me këtë fakt, të të mi pas lajmet e ekskluzivitetin e shumë gjarjeve, është shumë e rëndësishme, edhe po më e rëndësishme është që lexuesi e ka mësuat adresën se ku duhet, nëse dënë diçka të kulturës, e dënë sakt se ku ka me gjetë, po sa saj do të thotë shtrirja tash në kura cilat përjetojmë rjetët sociale, interneti, të më thonë një kimo ku fizim a jenë Kosova në Shqipëri, ne kemi përfshirjen dhe të gjithë komunitetit artistik, ku do që ka të komunitet shqiptar, është e një rëndësie shumë të madhe. Tu e dite që ka fillu si gazeta e parë për artë dhe kulturë, qysh është tash konkurenca, a ka konkurencë të ndonjë gazete tjetër për artë dhe kulturë? Edhe a e ban konkurenca Kul Plusin më të fort, ose ku e qanë konkurenca Kul Plusin? Unë mendoj që konkurenca do të duhet jetë në gjdo fush, po kultura edhe një medium i kulturës nuk është e letë së kur që mendojnë dështa prej disave, se dush me njoft nuk është lajmë ditor. Kultura nuk është lajmë ditor që e ke për cilë një njarje dhe e plason, po dush me dit me roj do të qka ka ndodhë qoftë në të atër, qoftë e dënë një dinamike dhe një update, me thonë, të vazhdushëm për me përcjele. Nuk e di sa e kanë durimin të tjere, të thëtë për një, se tash jem të jetu me një dinamik shumë të shpejtë, të thëtë një titull, një paragraf edhe shkollajme, po në kulturë është diçka tjetër që dush me njoftë, plus asaj edhe zhanret edhe natyrat, se ka pas raste, media do të thëtë që nuk miren me kulturë, tenorin e kam paraqitë si soprano, ose Ana Sjetat, që është një gabim trashanik, po do të thëtë ata që nuk e njojnë për thell një fush, mujnë me i bo dhe këto gabime, kështu që gabimet jenë për njerës, po du me thonë, duhet një njëri pak ma e thellë për me umar me media të kulturës. Po këthejmë edhe njerë tek fiesta e dhe djetorit tek fiesta e dekadës, për posë asaj ekspozitës që e ka një emër fantastik, nuk e di kush ka orë me emërin, shuni se lajmet. Shuni se lajmet, në fakt, une jom rritë dhe jove qonë, po pjesa dërmu se generatës tam jem i rritë, e ketë shuni se lajmet. Edhe ajo periuda si fmi e majnë men, shpeshe përmendi, filmin e vizatuar e ke pritë ka qenë pak para ditarit. Edhe ajo se dia ka zxat një minut e gjysë, edhe me njerë prea ti entuziasmit filmit vizatuar si fmi që e ke shiku, do me thonë prindrit automatikisht se vëqë kam fillu ato minë sekondat në numru se 17:30 ka fillu ditare, edhe shuni se lajmet edhe ajo dasht me di që si absolute se nuk koha ka qene t'il, ose dhe gjënë që ato në 7:30, ose do të të përfunde edhe një edicion duket ka qenë ka ora 11, pa jo ka qenë ma i shkurtum.
Kjo ka ardhë pikrisht, do më thonë se këto figura pos që më kthejnë fëminimu, më kthejnë edhe atë periudën e ndjesisë në raport me lajmet, edhe kështu që erdhe edhe titulli, edhe shumë mirë që ma kujtove, se nuk e përmendëm hiç titullin e ekspozitës Nuk shumë se mujt me ik, nuk lajmet. muna, nuk mujta me ik edhe në paralajmërim aty ku e kemi bo në për rjetët tona sociale, e kum shkru edhe kum pëtëncu shuni se lajmet. Êshtë, kena me foj me Adrianum, po shuni se lajmet, ja. Filloj. Filloj, gjithë shka filloj, kështë që shuni tash edhe dëgjoni. Një sen shumë që më ka pëlqy mu personalisht, edhe shpresoj që edhe njerëzit po na dëgjojnë e kanë kry se edhe unë që jam një djalë i ri, e kam halon mendjen tëm, shuj se lajme, shuj se lajme, shuj se pëngojna, dhe shuj se pikqyrim lajme. Ndoshta edhe rrethonat e tona si shqiptar na kanë bërë me pasat koncentrimin maksimal Jo, lajme, po. për çata kom vendos lajme mos me pas në Urban FM. Nuk ka me shujt, këto s'kena me shujt ka. Nuk ka me pas normal lajme politike, sepse lajme japim çdo ditë edhe këta tash që po e flasim na është një lajm për ata që na dëgjojnë. Për pas shuni se lajme e ekspozitës është edhe pi jo shqip. Pse keni vendos mu pi? Në fakt, Piu Shqip është një sponsori eventit që ka me sjell pijet e ndryshme alkoholike, raki, liker dhe mu ka bo për shtypje shumë emërtimi i pijeve që i kishin brendu të të tatë loj. Pat syrosh, pat dashni me brina, disa emërtime do të shijeve dhe të shisheve dhe më pëlqej shumë e kontaktova Alin, pronarin e këtij brendit, edhe me gjithë qefe pranoj do të të këtë bashkëpunim është bashkëpunimi jo një parë, ta shumë që shkina mu pi shqip. Po më duket që kena mu pi i krejt, po vi e dhonë, mas i kena mu pi, po vi e dhonë, do të vi e dhonë, po gjithë se kom ardhë me i pa figurat, interesant edhe kjo pi o shqip. Dishka tjetër, sa i përket kulturës edhe personave që miren me kulturë në Kosovë, qka kishë me jë thonë Arjan Bajaziti? Është një ditë shumë e veçantë sot që erdha këtu edhe që po flasëm për kulturë, për përvjetorin e Kulplusit që po i shënon 90 vjetë. Mboni përshtypje që sot e kumtoj ky lajm ka qenë edhe ma herët, po shkon tu rumbullaksu, për parim Roma momentalesh është një Japoni, edhe i postoj ato fotografi që qysh ka mu dukë shtëpia koncertuale në Sheshe dhe është me të vërtet një krasi e mua dhe nuk e di kur ka me ndodhë koncerti par në atë objekt për shkak se shumë së tërqat, edhe kjo është njëra pre atyre mozaikun që e rëmbullakson zhvillimin e kulturës në Prishtinë, se me të vërtet edhe komuniteti i pjesës orkestralet, muzikës, u shëndrun në ato parullat, sala koncertale që është shumë e dëmshme do të thotë për me u zhvillu na për koncert, na për salla ku s'ka akustik, ndoshta është ky lajm që po e plotëson këtë po, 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 që do të jetë një sal konceptuale, ka me qenë edhe një muzej i artit, të gjitha në një vende dhe si që thë atë e këm pas edhe si informacion për me dhonë të publiko, për palim rama një aponia atje është aku edhe me projektuesit e projektit edhe po thonë që gati me fillu, po shpresoj që me fillu kjo edhe do të bëhet mirë, sepse është në qendër të qytetit, është afër dhe afran mundësi shumë të mira. Definitivisht, i duhet, do të të, sidomos infrastruktura, se unë mendoj që vullneti artistave asë njerë s'ka mungu, edhe të e pas parasysh që artistët kanë funksionu edhe pas viteve të novejta kur s'ka funksionu edhe institucionet, po definitivisht jemi në vitin 2023 dhe ka kalu një kohë shumë e gjatë pas luftës që do të duhet të tëtë infrastrukturën të akim, pasaj pjesa kreative artistave është diçka tjetër që veç e plotëson njëra tjetërën. Sa do tjetë jetëgjatësia e kulturës, a me ndonë që me kushtet të tila ka me pas edhe një dekad tjetër me kulturë plus, ose do të vulloj, ose është një plan tjetër për dekadën e ri?
Unë mendoj që një mediumit i duhet vazhdimisht me sjellë risi për me qenë atraktiv për ata që e përcjellin. Unë prej vitit në vetë kom lëviz diçka dhe në fillim e kom themelu Kul Plusin, pastaj e kom themelu konkursin për poezi Kul Strofa, që i si vjetë e bon edicionin e 6. E kom themelu mbrëmjen artistike të Asbardi Ftyrën, po ashtu e shënon edicionin e 6 që sili artist shqiptar që jeton jashtë vendit. Pasta e kom themelu Kul Plus Cafe Galeri, dhe të thëtë gjithmonë vjen diçka të re, edhe që me plotësu ndështa ato kretë jonë konform Kul Plusit se është qasi natyre, po duhet me sjellë diçka për me qenë kreativ. Për vitin që vjen, e kom një projekt shumë interesant, shumë të madh. Nuk duhet njerë me zbulu, se duhet me i regullu edhe disa qështje që duhet për me dalë me lojmin që jam në partneritet me dikë, po nëse dhe kjo realizohet atëherë ndoshta është ajo kupolla e asaj që ka kumëndrune me pjesën e kulturës edhe për me promovu kulturën e popullit shqiptar. Ja, gjë që është shumë i mirë, pra me datën 7, po më falë me datën, nuk e di pse merë datë ashtë, me datën 2, ku do të mbahet i gjithë eventi i 10 vjetorit. Me 2 shtator në ora 7, ndoshta që ke 7 që të ngatru. Ndoshta në ora 7, a veshe, ka ngatru, diko një dita që më ngatru, nuk e di ka merë dhe ora 7. Në Kul Plus Cafe Galeri, dhe të të i presim gjithë ata se dyrt jënë të hapura, për gjithë ata që të shirojnë me po ekspozitën, me i taku njerëzit për sofërmi që kanë me qenë pranishëm edhe natyrisht se komuniteti i artistëve do tjetë aty, kështu që ata që dojnë me arpë në hapsirën tonë, me shënu, me festu me neve, jeni të mishë së ardhur. Faleminderit shumë për kohën që e ke gjetë dhe je bo pjesë Afternoon Light këto në Urban FM, kënaqësi me bisedu me ty. Faleminderit shumë, ju presëm edhe ju. Do të vim, sigur, do të vim, do të shohim galerinë, do të shohim, me dhe pasaj do të pjavim. A, kështo është ajo procedura pa kjo që është në përshkrimin atë të eventin në Facebook të Kul Plusi. Shokë dhe shokë që mos i largoni prej Urban FM, do të vazhdojmë me pak muzik dhe do të kthehemi për pjesën e fundit të emisionit me informacione tjera që na kanë mbetë. Kemi shumë informacione, inshallah kena me mujtë me i përmledhë dhe me i japë të gjitha për juve që për na dëgjani. Afternoon Delight. Afternoon Delight. Me qërem tema.